E kuqe për loperamid, që do të thotë nuk duhet të përdoret ose ndërpreh me njëherë është rasti kur diarreja është shkaktuar nga përdorimi i antibiotikëve. Bëhet fjalë për diarret e rënda. Diarreja nga antibiotikët është e zakonshme dhe nuk duhet të ju shqetësoj, pasi ndodh rëndom. Në të shumtën e rasteve është e lehtë dhe nuk kërkon mjekim specifik. Ajo mund të parandalohet dhe lehtësohet duke shoqëruar antibiotikët me probiotik. Përdorimi i loperamid në një diarre të rëndë të shkaktuar nga antibiotikët mund të bëhet shkak për pengimin e aftësisë së trupit të njeriut për të nxjerrë jashtë toksina të ndryshme, gjë që mund të çojë në komplikacione të ndryshme. Kjo është një video e shkurtër apo shorts për të ndjekur të gjitha rastet me ngjyrë të kuqe, me ngjyrë të verdhë dhe jeshile të loperamid, barit aq shumë të përdorshëm për lehtësimin e heqjes së barkut apo siç quhet ndryshe diarres, kërkoni në Google ose YouTube duke shkruar e kuqe për loperamid, e verdhë për loperamid ose jeshile për loperamid, ku të gjitha fjalët shkruhen bashkë pa ndarje. Kështu ju do të hyni në kanalin ton Semafori Barnave dhe aty do të gjeni gjitha videot e shkurtëra dhe me informacion shumë të dobishëm për ju. Nëse e shikoni të vlefshme, bëni subscribe. Faleminderit.